Zotit Kurti, mos shkuarja në këtë rast presidentit të Këshillit Evropian von der Leyen në zyret e kryeministrisë se ju jep argument, ja forcon argumentin kundërshtarëve të Kurtit e që u leqit e kam shele, kam bloku, jo, leqit s'është leqit se e kam taku. Kjo është një shuk. Zoti Goshi, kjo është fakt, e ka taku në shuk. A është mashtrim, a o fakt? Zoti Goshi, a o fakt? Që një faktike dhe? Notën e mirë, ti shuk i Roma. Mim Roma. Leja atu. Pa është takuar, nuk është që se ka takuar. Prandaj ideja... Jo, në rregull, a o fakt që nuk e takuar të ku e kovani. Kjo e gjenë kushtim, si me oti të unë në Hajmani, e më taku muë të Bacitofi janë. Kjo që tu i bjerë, të vlasë dhe laku. Sepse unë të pojom i zotin me të pritë në shpitame, se ti nuk për një shpitame. Gjithashtu fakt që Bashkimi Evropian i ka qu letër kësoj qeverie në detyrë që në zyret e qeverisë nuk të takojmë. Por në këto nuk e thash, as nuk e mohova. E ka thonë në letra faktike. Por po thamë, tash me thua të që thamë nazët. Është super gjoker në dorë. Gashi po thonë, gashi po thonë, me gjitha të ka takuar. Konsum brendshëm ka thënë Berim me ka takuar. Që që bimi të ullë leta kushtim. Kjo në studio me kolegu e pale ju shmeve. Ki po lun hipokritin me neve. Njëtin satë, ku këthyt arë me thët njëtin satë. Ata, qojmi nga studio, ta praktizë studio. Jo, hipokrizi, fataloj. Absolutisht. Mund kësho kesh mund sjell me hipokrit në studio. Kush është hipokrit? Njëri mund me gabu. Njëri mund me gabu faktin. Por mu mundu me ta rrotullu faktin mëna 2 minutave. 2 sale ndryshme, ja ky zotnia për ball me e bon. Ky zotria? Zotria në fjalë? Zotria në fjalë. Ke kundër përgjigje për zotrin tjetër në fjalë? Po ta kur unë e dhash kundër përgjigjen, po me dhe përgjigjen time. Është gjendje faktike, është argument. Në një anë që Bashkimi Evropian, kryeministri në detyrë, qeverin e Kosovës, Albin Kurtin 2, nuk e takon premisat e ndërtesës qeveritare. Zoti Goshi, a o kjo floshull, e aty në që jo në kundërshtarët Kurtit, a o gjanje fakti.